Ministra e Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Milva Ekonomi ka zhvilluar sot një takim me dhomën e tregtisë Dega Korç. Deri tani tha ajo ka patur një mosfunksionim të organizimit të punës së kësaj dhome. Duhet të ofrohet shërbim bizneseve me qëllim që të ketë një mirë funksionim në nënvizoj ajo. Gjithashtu duhet të evidentohen profesionet për të cilat ka nevojë bizneset sot. Unë kam bërë një takim me dhomën e Fierit, ju jeni dhoma e dytë. Brenda muajit mars do mbyllen gjitha takimet me dhomat për të parë nevojën që kemi për ndryshime në legjislacion dhe nevojën për ndryshime në komunikim. E para, e dyta gjë që është shumë e rëndësishme është që dhomat me kohë kanë humbur pak funksionin e tyre. Do të bashkohesh rreth një dhome, nuk e di shumë mirë se për çfarë bashkohesh. Domethënë, duhet fillojmë të kuptojmë që dhoma duhet të lëshojë disa shërbime, duhet të ofrojë disa shërbime për biznesin. Dhe cilat do të jenë këto shërbime për biznesin që duhet të ofrojë një dhomë? Pse ju duhet jeni të mbledhur rreth dhomës? Çfarë përfaqëson uniteti për juve? Për çfarë jeni në unitet? Dhe tjetra gjë që është shumë e rëndësishme është që ne nuk mund të vazhdojmë dhe të punojmë në këtë formë që punojmë tani. Do të thënë, nëse ecim përpara teknikave dhe inovacionit, nëse ecim përpara shërbimeve të nënkontraktuara në gjithë botën, po në Shqipëri, çfarë fati kanë këto lloj iniciativash për të zhvilluar, dhe më mirë se sa sipërmarrësit nuk dinë ta thonë të tjerët, që kështu është një gjë për të diskutuar mes jush dhe mes nesh bashkë. Dhe tjetra e shumë e rëndësishme është që nëse ne sapo kemi kaluar ligjin e formimit profesional, atëherë cilat janë mangësitë për profesione që ekzistojnë në territor të caktuar? Ne për shembull nga komunikimi që kemi për biznesin, me biznesin për biznesin për të hapur aktivitete të reja që mund t'i shërbejnë Shqipërisë, siç është për shembull agroturizmi, shërbimet e nënkontraktuara, vëmëre që ne kemi nevojë shumë për menaxher turistik, ne kemi nevojë shumë për njerëz që dinë gjuhë të huaj, ne kemi nevojë shumë për shërbime të tilla siç janë hidrauliket, elektriket, kemi nevojë shumë për shërbime të mirëmbajtjes së IT-s, kemi nevojë për njohim më shumë në gjuhën e huaj. Nga ana tjetër, kryetari i dhomës së tregtisë Korç në Xhmitore tha se problemi është mungesa e ambienteve që të shfrytëzohen për takimet e bizneseve pjesë e dhomës. Disa zyra të vjetra që ka pasur në rruga për bulevardi e afër tregut janë si zyra funksionale bosh, por janë të regjistruara në emër shtetit dhe sot nuk i ka as bashkia dhe as dhoma në rëndësi. Në këtë takim u ngritën të gjitha shqetësimet dhe problematikat me të cilat përballet sot dhoma e tregtisë. Mirëorganizimi i saj dhe nxitja e bizneseve për të bërë pjesë e kësaj tryeze duke ofruar shërbime cilësore.